Ajo është një ondër remja që vazhdon. Po edhe nëse nuk jam, nuk s'është problem për mua, unë jam pjesë e kombëtares Unisene dhe ku me vazhdu me jap kontributin tem, sot mundem. Do më thonë, edhe do të vazhdoj të kem dëbëj paraqitje sa më të mira me klubin, që nëj gullat edhe ta përmbylli vitin ashtu si që është mas miri. Edhe ajo është në dorën e trenerit. Treneri është ai që vendos.